E pra të dashur miq, ja ku po takohemi tani sërish së bashku në kanalin Monitor TV për t'i dhënë vëmendje edhe një herë banorëve të shtëpisë së Big Brotherit. Në këtë minutazh dua të flas pak për londrimin edhe për Klodin. Londrimi dhe Klodiani nga java e parë dhe deri më tani, do me thënë ku kanë qënë dhe ku janë. Londrimi ditët e para, javët e para, filloi që të bëhet shumë dominant në shtëpi, filloi që të merr një vëmendje shumë të madhe në shtëpi, filloi që të luan një rol dhe filloi net na kthen në atë nostalgjinë e Big Brotherit të vitit të kaluar, duke na kujtuar gjestin, duke na dhënë një dashuri shumë të madhe të momenteve të bukura që gjesti jepte në shtëpinë e Big Brotherit. Por Klodiani, ai djali që hyri me energjinë më të madhe, që do luante lojën, që do bënte strategun e shtëpisë, siç duket, marrëdhënia e ndërtuar mes këtyre të dy çunave që në fakt ne nuk dim se çfarë epiteti t'i vëmë dhe se si ta quajmë, se un asnjëherë nuk besoj 100% në atë se çfarë jepet në Big Brother, mund të ndodhë që Klodiani dhe Londrimi mund të kenë krijuar një sozi, le ta quaj, nga jashtë, dhe këtë sozin ato e përdorin brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova, duke luajtur një rol që ato të dy gjasme kanë ndjenja për njëri tjetrin, kanë emocione për njëri tjetrin, kuptohen shumë me njëri tjetrin, edhe pse nuk do të thotë që ne ta marrim kaq strikte situatën, në qoftë se dy çuna janë afër, menjëherë ato kanë emocione seksuale, nuk duhet ta shohim kështu situatën. Domethënë, ne mund ta komentojmë se janë dy miq shumë të mirë, kanë një afrimitet shumë të mirë, janë shumë të respektuar me njëri tjetrin, janë shumë të dashur me njëri tjetrin dhe kalojnë momente shumë të bukura, po le të mos ta marrim se sikur ato të dy domethënë janë duke krijuar ndjesi emocionale për njëri tjetrin. Unë në fakt nuk e shoh kështu. Mendoj që të gjithën këto kanë një lloj strategjie, por sa i ka dëmtuar ky afrimitet dhe sa i ka mbyllur në vete, sepse kanë gjetur shumë veten tek njëri tjetri, kanë gjetur mirëkuptimin, karakterin e njëjtë etj. Kjo po që se po ndikon shumë dhe Londrimi ishte ai djali me një energji të parashtershme, Londrimi ishte ai djali me një energji fantastike, Londrimi ishte ai djali që bënte humorin, që krijonte shikueshmërinë, që bënte meme TikToku, domethënë vetëm po të rihen TikTok shikoje vetëm postime për Londrimin. Ky fenomeni nuk ndodhen më tani. Domethënë ky fenomeni tash më është mbyllur komplet dhe Londrimi nuk e kemi më pjesë të rrjeteve sociale aq atraktiv. Mendoj që u zgjodh si banori preferuar i javës, kjo përzgjedhja e banorit të preferuar Londrimin e vuri shumë në gjumë dhe mendoj që këtë javë opinionistet Leonora dhe Olta do ta zgjojnë Londrimin duke i dhënë atë mesazhin që në fakt Londrimi duhet të dëgjon dhe duhet të jetë aktiv. Unë mendoj që Londrimi dhe Klodiani kanë potencial shumë të fortë, kanë potencial shumë të madh për të qenë dominant brenda kësaj shtëpie, pse jo edhe për të ndarë polet e asaj shtëpisë, por do të shohim se si do të gjenden në ditët në vazhdim.